po filloj të mendoj që ka qenë një keqkuptim i madh për ata që thonë se pëlqesja juaj shkonte për nga Serbia. Në fakt shkoka për nga shqiptarët. Look, the thing about the pro-Serb thing, which is actually, it's put around by some people in Albania. It's more of a problem for me in Kosovo. It's a big problem for me in Bosnia and Croatia. This is just a sort of fiction. It's a fantasy that people have put out because I think underlying is because I don't automatically condemn Serbia and Serbs, whatever the situation is. If you read the bits in McMafia about Serbia, it's perfectly obvious that I am not pro-Serb. Çështja e mbështetjes sime është përhapur nga disa njerëz nga Shqipëria dhe është vërtet problem për mua, sidomos në Kosovë. Po ashtu në Bosnjë dhe Kroaci. Është fantazi që njerëzit e kanë krijuar për shkak se unë nuk e ndëshkoj automatikisht Serbinë apo serbët. Nëse lexoni në McMafia për Serbinë, është e qartë që nuk jam pro-serb. Po ashtu në librin Rënia e Jugosllavisë, duket që jam qortues në mënyrë tepër të ashpër kundër Miloševićit, që krijoi katastrofat në Europën juglindore. Shumë njerëz kanë shkruar gjëra të pakëndshme rreth meje në përfaqe interneti e gjëra të tilla. Në vend që të angazhohem me këto, dua vetëm të tregoj se rëndësi ka ajo që bëj dhe ajo që them. Ajo që kam bërë për shumë vite është ta përshkruaj veten si patriot të Ballkanit. Qëllimi është i shoh të gjithë popujt e Ballkanit si antar të barabartë të Bashkimit Evropian, e të drejta të barabarta në vendet e tyre dhe në Bashkimin Evropian, si dhe kur vizitojnë pjesë të tjera të Ballkanit. Brenda kësaj ka edhe disa konsiderata politike. Nëse nuk e mban Serbinë si pjesë qendrore të kësaj strategjie për antarësimin në Bashkimin Evropian, atëherë ke një faktor të madh destabilizimi në Ballkan. Ka konsiderata politike kur duhet të thuash që Serbia duhet parë si çështje e veçantë në këtë rast. The Balkans. Now, within that, there are some political considerations. If you do not have Serbia as a central part of that strategy of European Union membership, then you have a huge destabilizing factor in the Balkans. So there are political considerations where you have to say, look, we have to think about Serbia in this, as perhaps a special case in this instance. There are cases where you have to think of Bosnia as a special case. Ka raste kur duhet të mendosh Bosnjën si çështje të veçantë. Po të shikosh Bosnjën e Hercegovinën, kohët e fundit ka patur deklaratat pa përmbajtura. William Hague nga Partia Konservatore Britanike, ministri i jashtëm, tha se Bosnja ishte në rrezik kthimi në luftë e dhune, sepse Republika Serbe do që të marrë Federatën Bosnjake dhe politika aty nuk po funksionon e duhet rikonstruktuar. Nëse Serbia dhe Kroacia nuk duan që të ndodhë luftë në Bosnjë e Hercegovinë, lufta nuk do të ndodhë. Nëse Serbia ndjehet më pranë Bashkimit Evropian, ka pak rrezik lufte, jo vetëm në Bosnjë, por edhe në Kosovë. Retorikisht Tadiçi dhe të gjithë pjesëtarët e tjerë të qeverisë e kanë dhënë shumë qartë pozitën e tyre kundrejt Kosovës. Por në prapaskenë të vërtetë, a janë duke i bllokuar gjërat majtas, djathtas e në qendër? Po bashkëpunojnë me Uleksin? Po bashkëpunojnë dhe nuk po e njohin situatën këtu. Por e kuptojnë që kanë më shumë në lojë se thjesht Kosovën, që është Bashkimi Evropian dhe stabilizimi i rajonit. Nëse përgjigjja juaj është, e po ne e dim si janë serbët, ata nuk do të ndryshojnë kurrë. Atëherë po e pranon që në fillim humbje në procesin politik, dhe më pas është e kotë. Diçka që mund të them për këtë është se dëshira ime është i shoh të gjithë, shqiptarët, serbët, kroatët, maqedonasit, bullgarët në të njëjtin pozicion, si antar të plotë të Bashkimit Evropian. Dhe unë do të bëj gjithçka që mundem që të punoj drejt këtij qëllimi. Nëse njerëzit thonë që mbajan, është puna e tyre. Recognizing there is a de facto situation here. And they understand at the moment that there is a longer game than just Kosovo, and that is the European Union and the stabilization of the whole region. If your response is to say, well, the Serbs, we know what the Serbs are like, they'll never change, all I would say to that is that my aim is to see everyone, Albanians, Serbs, Croats, Macedonians, Bulgarians, in the same position. And that is full members of the European Union, and I will do everything I can to work towards that, wherever it may be. And if people want to say that that's a pro-Serb position, then hey, that's their business. Ndërkohë dua të rikthehem përsëri tek mafia, sepse jemi midis mafjes së Ballkanit, që ndrojmë nga paktet të gjitha. Më ka bërë përshtypje, më kanë ngelur në mendje një fotografi gjatë leximit të librit e një djali Simeonit. Djali është simbol, i cili i ka të gjitha, telefonin, Mercedesin edhe varin.
Është ky simboli në fakt? I think that people in the region actually do see that as the image of mafia. I mean, I got that photograph from a very interesting man who's a cultural anthropologist who had been looking at the way that the image of mafia had developed in Bulgaria during the 1990s and the crossover between local culture and international culture. Mendoj se njerëzit në rajon e shohin këtë si imazh të mafjes. E kam marrë atë foto nga një person shumë interesant, një antropolog, i cili ka vëzhguar mënyrën se si është zhvilluar në Bullgari imazhi i mafjes gjatë viteve 90 dhe kalimin midis kulturës vendase në atë ndërkombëtare. Ai pa që në televizion dhe në revista ishte shumë i përhapur imazhi i celularit, qafës së trash, Mercedesi, foristradat e mëdha e të tjera. Njerëzit e shihnin këtë si simbol, por edhe që kishte një zbeje me disa saj që shihej si arritje shoqërore dhe status mafioz. Kjo e ka ndihmuar mafia në një farë mënyrë që të vendosen si një nga forcat vendimtare të shoqërisë në Ballkan gjatë viteve 90. The 1990s. Now, I think it's calmed down a little, but you know, I mean, one of the things I mentioned in Albania, of course, which is axiomatic for Albanians, but people outside don't remember so much, was how, of course, in 1990, 1991, you were allowed to drive for the first time. Mendoj se kjo është qetësuar pak tani. Por një nga gjërat që përmenda në Shqipëri, e cila është e pakundërshtueshme për Shqipërinë, por njerëzit i jashtë mbajnë mend se si në vitin 1991 ju lejuan për herë të parë të ngisni makina. Kur ju kanë mohuar një Mercedes për vite me radhë dhe papritur mund ta kesh një makinë, të gjithë duan të kenë Mercedes. Pra, të gjithë tërbohen dhe kjo është vërtet e kuptueshme. Njerëzve u është mohuar konsumimi i madhrave gjatë komunizmit për një kohë shumë të gjatë. Dhe sigurisht, që kur hiqet pengesa të gjithë duan ta provojnë. Fatkeqësisht nga që këto shoqëri janë të varfra, nuk ka para për të zgjidhur këto. Dhe ky është problemi që e bën mafian të marrë kontrollin e tij aq e pushtetshme. Edhe pse mafia do që të thotë se po vepron në emër të popullit, që hap vende pune apo gjëra të tjera, nuk ka institucione që ta garantojnë këtë. Dhe parat përqendrohen vetëm në maj. Ky është problemi i madh në shoqërinë ku mafia ka ndikim shumë të fortë. E ndeku shoqëror midis njerëzve është shumë i madh. Është një elitë e vogël shumë e pasur, dhe një numër i madh njerëzish të varfër që jetojnë në rrethana të tmerrshme. And that's the big problem is that mafia societies where the mafia are very influential actually become very socially divided, with a very rich small elite and a large number of very poor people who are existing in terrible circumstances.